Të nderuar besimtarë, tema jonë në këtë hutbë është muaji i Shaban. Muaji i Shaban është një muaj prej muajve që ka vlerë dhe rëndësi të madhe te Allahu subhanahu wa taala. Për vlerën dhe rëndësinë që ka ky muaj, i dërguari Allahut Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam flet në disa hadithe. Të nderuar, ne sot e përmbyllim muajin Rajab. Pas muajit Rajab është me radhë muaji Shaban, dhe pas muajit Shaban vjen Ramazani. E lut Allahun azza wa jall ta bëj të mundur që ta mërrim muajin Ramazan me faljen, mëshirën dhe rahmetin e Allahut azza wa jall. Bon, patjetër ne si besimtar, si adhurues të Allahut azza wa jall, duhet mësojmë dhe duhet dim diçka që është e rëndësishme dhe e saktë nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për muajin, vlerën e muajit Shaban. Të nderuar vëllezër besimtar, me lejen e Allahut azza wa jall, çdo gjë që ka të bëjë diçka që është e vlefshme në Islam, dinin ton, çdo gjë që është e rëndësishme prej sunneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mos flasim ato që janë obligative, detyrueshme, duhet t'i përmendim dhe duhet t'i dim dhe t'i mësojmë, por edhe ato që janë preferume, sunnetet, duhet t'i praktikojmë, se sunnetet nuk lihen varësisht se ato çfarë janë. Të nderuar, muaji Shaban fillon prej nesrit. Dhe muaji Shaban është një muaj me rrezikshmëri shumë të lartë për jetën e çdo besimtari. Muaji Shaban është një muaj vendimtar për veprat dhe punët e çdo njerit prej neve. Ti marrim hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe pastaj ta analizojmë, ta mendojmë fjalën. Muaji Shaban është muaj shumë serioz. Muaji Shaban është muaj shumë vendimtar. Muaji Shaban është muaj me rrezikshmëri të lartë për çdo njeri prej neve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të nderuar vëllezër besimtar, Aisha radiallahu anha, ku hadithin e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi nga Aisha radiallahu anha, ajo thotë: pejgamberi sallallahu alaihi wasallam agjeronte, ninonte, sa që ne mendonim se as pak nuk është duke hongër. O fjala për muajin Shaban. Dhe e shihnim që nuk agjeronte, sa që mendonim se nuk agjeronte, nuk ninonte. Vazhdon Aisha radiallahu anha dhe thotë: nuk e kam pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke agjeruar një muaj të plot përveç se muajit Ramazan, kurse më shumë ti dita që agjeronte, ninonte Muhamedi alaihi salatu wassalam ka qenë ditët e muajit Shaban. Kjo është hadithi i parë. Hadithi i dytë. Usame bin Zeid, një sahabi i njohur, e ka pyet pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe i ka thonë: "Lam araka tasumu min shahrin ma tasumu min Sha'ban." O i dërgumi Allahut, mas shumë ti që ty po të shoh të ninu po ninon muajin Shaban. Mas shumë ti që ty po të shoh të agjeru të ninu, po të shoh që pe ninon ti muajin Shaban. Cila është arsye pse o i dërgumi Allahut ti po agjeron po ninon këtë muaj? Po ninon ditat këtij muaji. Cila ishte përgjigje, gjevapi i Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, të nderuar besimtari, ishte ky:
Resulullah sallallahu alaihi wasallam u përgjigj dhe tha: "Dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu." Muaji Shaban është një muaj ku njerëzit e qesin harres këtë muaj. Bejna Rajabin wa Ramadan, del harres mes Regjepit dhe Ramazanit është do thot muaji Shaban, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Pejgamberi alayhis salatu wassalam tha, kjo është thelbi dhe esenca e çdo gjoje. Në këtë muaj ngriten punët e njerit tek Allahu subhanahu wa ta'ala, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Dhe unë dëshiroj t'jem ninushëm, t'jem agjërushëm puna ime kur të ngritet tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Të nderuar vëllezër besimtarë, në këtë muaj Shaban, Allahu subhanahu wa ta'ala na ka dhënë dy nimete, dy të mira shumë të mëdha. E para është se në këtë muaj punët e tanë në vitit mblidhen, tubohen, grumbullohen dhe paraqiten tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Ngriten, ngjiten tek Allahu azza wa jall. Dhe dy, falja e Allahut azza wa jall është në këtë muaj. Të nderuar vëllezër besimtarë, për që të them, edhe po e përsërisim edhe një herë, se ky muaj të cilën prej nesër do të hijë, është një muaj vendimtar, është një muaj me rrezikshmëri të lartë ku njeriu mundet me rrezikuar ardhmërinë e vet, vetën e vet. Mos me fitu faljen e Allahut azza wa jall nëse ai nuk pendohet, nëse ai nuk i kthehet Allahut azza wa jall, nëse ai gjatë këtyre 15 ditëve të para këtij muaji ngriten punët e tona tek Allahu azza wa jall, dhe për këto pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veproi dhe neve na tregoi se tha, unë dëshiroj që puna ime kur të ngritet tek Allahu azza wa jall, unë t'jam ninushëm, unë t'jam agjërushëm. Çka do me thonë ti mu kon agjërushëm? Nëpërmjet ninimit, agjërimit të nderuar vëllezër besimtar, e kemi përjetu gjithë, dhe agjëruesi e përjeton se ai kur është ninushëm është më i përulur. Kur është ninushëm më i tutet Allahut azza wa jall. Kur është ninushëm ai është më i devotshëm, më takva, dhe njeri i cili është më afër Allahut subhanahu wa ta'ala dhe më afër faljes Allahut azza wa jall. Të nderuar vëllezër besimtar, agjërimin këto 15 ditët e para të këtij muaji është shumë i rëndësishëm, shumë i vlefshëm, që ato pejgamberi alayhis salatu wassalam apo Aisha radiallahu anha na tregon se pejgamberi alayhis salatu wassalam shumë të në këtij muaji e ka ninu. Pra 15 ditët e para, sepse në këto 15 ditët e para ngriten punët e tona tek Allahu azza wa jall. O ti vëlla besimtar, a dëshirojmë punët e tona të mira me u ngrit te Allahu azza wa jall. Sa punë kemi bo brenda vitit, ndoshta janë peng që nuk janë ngrit. Atë ta shfrytëzojmë, ti shfrytëzojmë këto dita, ti lutemi Allahut azza wa jall, ta agjërojmë atë sa kemi mundësi, me të vetmin qëllim dhe arsye ta shfrytëzojmë këtë sezon, se njeriu i mençur shfrytëzon mundësitë, shfrytëzon shanset, i shfrytëzon sezonat përfitime në biznes, tregti e tjerë. Kështu besimtari i mirë, besimtari i mençur, ai i cili e ka tut Allahun azza wa jall, i shfrytëzon ditët kur Allahu azza wa jall ja jep mundësinë atij të faljes. Punë të ngriten. Hadith nuk përmendën punët e mira apo të këqija, të gjitha punët. I lumi ai i cili ka vepra të mira dhe punë të mira dhe pendohet te Allahu azza wa jall dhe ngriten punët me falje dhe pendim. I keq është ai njeri i cili nuk ja bën llogari vetvetes dhe nuk i bie mas se si puna e tij po ngritet tek Allahu azza wa jall. Të nderuar vëllezër besimtar, çka do me thonë
në këto ditat e muajit Shaban, puna me të shku tek Allahu Azza wa Jall, punë me shku tek Allahu Azza wa Jall dhe me tu pranu. Kjo do me thonë me fitu sigurin dhe garancën për në gjennetin e Allahut, Allahu na boft mundur. A dojmë me hy në gjennetin e Allahut? Pa dyshim që po, atër inshallah Allahu Azza wa Jall, këto 15 ditët, këto ditët e muajit Shaban, me ibadetin ton, me adhurimin ton, me Ramazanin ton, me ninimin ton, me pamirësit tjera të cilët i bojmë, inshallah afrohemi te Allahu dhe Allahu Azza wa Jall, inshallah punë tona i bon kabull dhe i pranon, thuni gjitha amin. Të nderuar vëllezër besimtar, këto ishin hadithe të cilat i përmendëm për vlerën dhe rëndësinë e muajit Shaban. Atëherë ti kujtojmë, ti përsërisim sepse linimi këto dita ka vlerë dhe peshë, por nuk mjafton vetëm se me ninu, por të lexojmë Kur'an, bojmë dhikr, të madhrojmë Allahun Azza wa Jall, ta lavdrojmë, bojmë tekbir, bojmë vepra dhe punë të cilat Allahu Azza wa Jall është i kënaqur. Kujtojmë se agjërimi ka vlerë dhe rëndësi. Një derë prej dyerve të xhennetit e ka emrin Rayyan, në përket derë hynë xhennetin e Allahut, veç ata shka agjërojnë. Hadithin tjetër pejgamberi alayhi salatu vesselam thot, nëse dikush njënon për hir të Allahut Azza wa Jall një ditë, Allahu Azza wa Jall 60 vjet e largon atë prej zjarmit të xhenemit. Allahu na qoft mundur ku kom prej tyre. Ta shfrytëzojmë këtë mundësi të nderuar vëllezër besimtar, faljen rahmetin e Allahut dhe lutë Allahun Azza wa Jall me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, na boj për atyre që veprat tona, punë tona pranohen tek Allahu Azza wa Jall. Allahu i pranoft. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.